pro shkarkimit kryetarit Partisë Demokratike kanë votuar 4.446 delegat. Kundër kanë votuar 36 delegat dhe 9 delegat e kanë zjerë fletën të pavlefshme. Kuvendi Kombëtar i thirrur prej Ish-Kryeministrit Sali Berisha shkarkoi kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha përmes votimit të fshehtë. Korrupsionit dhe mafjes që ka kapur pen kryesinë e Partisë Demokratike. Ky vendim i kuvendit tani më do të kalojë në përdek më 18 dhjetor, ditën që Lulzim Basha ka thirrur kuvendin e tij kombëtar përmes një referendumi që do të ndodhë në çdo deg, të gjithë anëtarët do të shprehen njësoj sikur e votuan edhe për shkarkimin e kryedemokratit. Gëzuar 11 dhjetorin. Kuvendi kombëtar përveç kryetarit ka shkarkuar dhe funksionarët kryesor të partisë, sekretarin e përgjithshëm trenën kryetarët dhe shpallën jo të ligjshme kryesinë e Partisë Demokratike zyrtare. Konstatimin e pavlefshmërisë absolute të mbledhjes së konstituimit të kryesisë Partisë Demokratike të Shqipërisë. Antarësia pranishme në stadium votoi me ngritje dore për statutin e ri të Partisë Demokratike me 67 nene, ku mes të tjerash është sankcionuar shkarkimi kryetarit kur humbet zgjedhjet, i quajtur ndryshe Neni Basha. Po ashtu është votuar dhe një nen për rikthimin e Partisë Demokratike tek logoja e themelimit. Shpalljen e Zotit Azem Hajdari, kryetar nderi i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Ky vendim hyn në fuqi më një herë. Kush është pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Përgjatë kësaj kohe ndërkohë, Partia Demokratike do të drejtohet nga një komision me 29 anëtar, mes të cilve edhe ish-kryeministri dhe disa deputet që janë rreshtuar në krah të Berishës. Pasi procesi shkarkimit të përfundoi sipas vendimeve të kësaj të shtune, u vendos rimbledhja e kuvendit kombëtar më 22 mars për zgjedhjen e organeve të reja të Partisë Demokratike. Ndërsa kuvendi Berishës ishte duke u zhvilluar, selia qendrore e Partisë Demokratike ku ndodhej Lulzim Basha u rrethua nga forca policie për të rritur sigurinë.